Pasurit dhe kompanit e biznesmenit Anton Gjinaj do të vazhdojnë të qëndrojnë të sekuestruara. Gjukata e posaq me apelit ka lënë në fuqi vendimin e shkallës e par marrë në 28 korik duke refuzuar kërkesën e ti. Gjash kompanit të ti, kërësori Alesio 2014 do të qëndrojnë të ngrira diri në përfundim të etimit pasuror pas dyshimeve se ato janë produkti aktiviteteve kriminale. Si pas pak, Gjinaj është dënuar me 8 vite në në muaj burg nga Gjukata Spanyole e Alicante. Në atë koha i mbante emrin Pashuk Gjini dhe ishte arestuar në vitin 2006 si pjesë e një grupit të strukturuar kriminal në trafiku në 50 kg dhe eroin. Spak gjithashtu kërkoj sekuestron edhe për një apartament dhe 4 ndërtesat të tira. Në sekuestrë do të shëndrojnë dhe rreth 20.000 m3 tokë të, të cilat ndodhe në zonat të ndryshme të krye qytetit. Gjithashtu të sekuestruar do të shëndrojnë edhe 4 automjet luksoze. Ligji parashikon që këto pasuri diri në fund të jetimeve nuk mund të tjetërsoa nga pronari. Jetimi i spak do të vendosë nësa të duhet të konfiskohen për të kaluar në favor të shtetit, apo biznesmeni do mund të justifikoj. Anton Gjina ju arrestua në Malin e Zinë në prill të 2021 për logaritë të Interpol Madrid, dërsa aktualisht a i vuan dënimin në burgun e reqit në Shkodër, pas i kërkoj nga autoritetet spanjole që dënimin ta akryen dhe në Shqipëri.